السلام عليكم ميش تاكو همي صوت نداتا 10 كوريك 2020 اورا اشت رث 2 ناتس ده صوت دو فلاس باكا شوم دو فيوي مي اتا ش فولم هيرن اي كالوار دو مثن پر پارتين مسلمانه ت شيبريس video që unë bëra për Partinë Myslimane të Shqipërisë është pritur shumë mirë. Ka patur me qindra njerëz nga e gjithë bota që më kanë shkruar, më kanë kontaktuar, kanë qenë të lumtur, kanë dashur të bëhen pjesë e Partisë Myslimane të Shqipërisë. Ka patur njerëz nga Kosova, nga Maqedonia, që më kanë thënë që duam edhe ne të bëjmë një parti të tillë. Pra, me sa duket, ka një dëshirë shumë të madhe për ju në të gjithë botën që ne, si shqiptar musliman, të kemi një partin tonë dhe të jemi ne që të vendosim për fatet tona këtu në Ballkan. Ndërsa kam patur me qindra mesazhe dhe me mijëra njerëz janë bashkuar një faqe në Facebook që ne kemi hapur për Partinë Myslimane të Shqipërisë. Në anën tjetër ka patur edhe qarqe që janë trëmbur, janë acaruar, janë friksuar nga ideja e krijimit të një partie myslimane. Ndër të tjera kemi edhe vetë Facebookun. Për para pak minutash, Facebooku fshiu një shkrimin tim që unë bëra mbi idet pse duhet të krijohet një parti myslimane dhe Facebooku ma fshiu mua atë shkrim të cilin unë do t'a vëj poshtë kësaj video dhe më ka bllokuar 30 ditë. Kjo është e disata herë që Facebooku më bllokon. Facebooku më bllokon sa herë ndodh ndonjë event i madh në botë, për shembull kur bëhet luftë kundër Iranit, kundër Turqisë për koronavirusin, kundër Palestinës dhe unë flas dhe jam aktiv. Me sa duket personat që kontrollojnë Facebookun këtu në Tiranë më kanë thënë që zyrat i kanë diku tek pallatet nëntkatshe në qendër të Tiranës. Dhe këta që punojnë me Facebookun, bashkëpunojnë me Shishin dhe me antiterrorin, më kanë bllokuar edhe Facebookun tim. Kam marrë lajme nga burime të ndryshme që krijimi i Partisë Myslimane po i alarmon shumë spionazhe antimyslimane në Shqipëri, të cilat nuk duhan që ne, shqiptarët musliman, të jemi demokratë, të marim pjesë në zjedhje dhe të jemi pjesë e ati do më thënë e jetës demokratike dhe qytetare në Shqipëri. Tani, me disa persona me të cilët po koordinojmë krijimin e degëve të Partisë Myslimane në Shqipëri, kemi krijuar një grup pune në Facebook dhe në WhatsApp. Me qënë se mua Facebooku më ka blokuar dhe nuk do të mund që të shkruaj, por edhe t'ju përgjigjem juve për 30 ditët e arshme, jam do më thënë në 30 ditë burg nga Facebooku dhe antiterrori që bashkëpunon me atë, kontaktin me mua për personat që duan të kontribojnë në krijimin e Partisë Myslimane të Shqipërisë, mund të aboni në përmjet VK-s apo V-kontaktit. Në V-kontakt, po kryojmë gjithashtu një grup pune dhe V-kontakti, me qënë se është një platform sociale ruse që nuk kontrolohet nga spionazhi Amerikan i NATO-s dhe nga antiterrori, nuk mund të kenë akses që të lexojnë ato që ne shkruajmë. Por personat që duan të jenë veprimtarë, në krijimin e Partisë Myslimane të Shqipërisë, i lutem që të downloadojnë apin VK
pasi duke patur apin VK, ne mund të flasim në telefon, të bëjmë video chat me njëri tjetrin dhe të shkruajmë me njëri tjetrin dhe të mos kemi as antiterrorin, as çifutrin e Zuckerbergut që të na blokoj faqet dhe mos na lëj që të komunikojmë. Tani, ka shumë njerëz që më kanë kontaktuar nga Irlanda, nga Zvicra, që janë nga Malta, nga Kanadaja, nga Shtetet e Bashkuara, që janë shumë entuziast për krimin e Partisë Myslimane të Shqipërisë. Ka persona që na kanë ofruar ndihmë dhe unë dua që t'i nxis të gjithë ata që kanë mundësi që të dhurojnë zekat apo sadaka për Partinë Myslimane që ta bëjnë këtë. Personat mund të më kontaktojnë mua në privat ose mund t'i fusim pjesë edhe të grupit ton të punës në mënyrë që edhe donacionet të jenë sa më transparente. Qëllimi ynë miq këto ditë është që ne ta shtrim Partinë Myslimane të Shqipërisë në të gjitha cepat e vendit. Kemi krijuar një grup pune në Tiranë, po krijojmë një grup pune në Durrës dhe kemi njerëz që po na thrasin të krijojmë grupe pune në Pogradec, në Korç, në Shkodër e të tjerë. Dhe u lutem të gjithëve ju që doni të bëheni pjesë e Partisë Myslimane të Shqipërisë që të më kontaktoni. Në çfarëdo lloj qyteti të Shqipërisë që jeni, më kontaktoni, më tregoni kush jeni, emrin tuaj, numrin e telefonit dhe sa persona ju keni që mund të bëhen pjesë e aksionit ton demokratik për të krijuar një parti të re në Shqipëri, Partinë Myslimane të Shqipërisë. Ka vëllezër edhe motra që më kanë kontaktuar nga Kosova dhe nga Maqedonia dhe më thonë që edhe ata duan të bëjnë një parti myslimane në Kosovë dhe në Maqedoni. Puna është kështu që unë nuk e njoh mirë realitetin e Kosovës dhe të Maqedonisë, por në qoftë se ka njerëz që mendojnë që një parti myslimane duhet të krijohet në Kosovë dhe në Maqedoni, dhe ju nuk jeni të lumtur fjala bie me Partinë e Drejtësisë, Partinë Fjala, Partinë Besa e të tjerë, atëherë bujrum, hajdeni në Durrës apo në Tiranë ku unë rri, të bisedojmë, të shohim opsionet dhe pse jo, nuk do të ishte keq që të krijojmë deg të Partisë Myslimane të Shqipërisë edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë. Ambicia jonë në këto momente miq dhe duke qënë që jam shumë i kënaqur nga kontaktet dhe interesi i madh që shoh që ka ngjallur video ime mbi krimin e një partie myslimane të Shqipërisë dhe ambicia që ne kemi në këto momente është që partinë tonë ta regjistrojmë sa më parë në gjykat në mënyrë që për zgjedhjet e vitit 2021 ne të prodhojmë kandidatët tanë për në parlamentin e Shqipërisë. Kuptohet që regjistrimi ynë në gjykat nuk do të jetë i lehtë, pasi qeveria Kuislinge e Rilindje së Ramës, së bashku me miqtë tanë të antiterrorit amerikanët e të tjerë, do të bëjnë çfarëdo që të kenë mundësi që të frenojnë përpjekjen tonë për të bërë pjesë e procesit demokratik në Shqipëri. Megjithatë, ne nuk do dorëzohemi, do të jemi brenda ligjeve të Republikës së Shqipërisë dhe do të bëjmë maksimumin që Partinë Myslimane të Shqipërisë, ashtu sikur kemi me 10 parti katolike, parti të minoriteteve greke dhe vllahe, parti të çambëve, parti të hajdutërve, të socialistëve, të banditëve, të demokratëve e të tjerë, që edhe partia jonë e myslimanëve të Shqipërisë të jetë pjesë e mozaikut demokratik të Shqipërisë. Tani, ka njerëz që janë skeptik edhe thonë, duke krijuar këtë parti myslimane, ju nuk do të keni sukses. Ka të tjerë thonë që Islami politik ka dështuar. Përgjigja jonë është kjo,
që ne jemi gja, si kur thuet në italisht, të dështuar. Që kur ka rënë komunizmi në Shqipëri në vitet 90, shqiptarët musliman nuk kanë krijuar, nga që i kanë sabotuar, e të tjerë, që nuk kanë arritur që të bëhen pjesë e sistemit demokratik në Shqipëri. Pra, në këto momente që ne jemi, jemi të dështuar. Por, si kur thot Allahu në Kur'an, fejne me'al usri yusra, pas vështirësis vjen lehtësimi. Dhe vet fakti që ne po flasim në këto momente për krijimin e një partie myslimane në Shqipëri, kjo të regon që pas vdekjes vjen ringjallja. Ne në Shqipëri, që kur ka rënë perandoria osmane, dhe që kur u shtyp kryengritja islamike e Musa Qazimit dhe Haxhi Qamilit në Shqipëri dhe me vrasjen e Esat Pashës më pas, në Shqipëri, myslimanët nuk kanë ndërmarë ndo një hapë për të qënë pjesë e proceseve demokratike të vëndit të tyre. Tani në vitin 2020, 100 vite pas Kongresit të Lushnjës, do shta ka ardhur momenti që edhe myslimanët shqiptarë të jenë krenar për myslimanizmin e tyre dhe të bëjnë myslimanizmin e tyre pjesë të lojës demokratike në vëndin tonë. Logo e partisë myslimane të Shqipërisë, me miqtë e mi që jemi konsultuar, kemi vendosur që do të jetë gjysëm hëna me yllë. Pra, simboli që ju shikoni në flamurin kombëtar të Turqisë, të Marokut, të Malajzis, të Pakistanit, të sa e sa vëndeve të tjera myslimane, që nga Turkistani lindor, apo Shinjani i Ujgurve, edhe deri në Algjeri, myslimanët në të gjithë botën si simbol të tyre kanë gjysëm hënën. Dhe edhe ne, simbol të partisë tonë, do të kemi gjysëm hënën me yllë. Ky është simboli i islamit sunit në të gjithë botën. Dhe ne do ta adoptojmë këtë simbol. Këtë simbol që ju e gjeni në për varret e gjyshërve tuaj, që e gjeni në për xhamit e Kosovës, Maqedonisë, por edhe xhamit e fshatrave të Shqipërisë, apo në minaret e xhamive tona, ne kemi vendosur që gjysëm hënën me yllë ta mbëjmë simbolin e partisë tonë. Ky simbol do t'i kujtoj të gjithë myslimanve që janë në Shqipëri, që ne jemi një parti e myslimanve. Tani, a do t'ketë sukses partia jonë? Është një pyetje që e bëjnë shumë veta. Shumë persona thonë, të nxitur nga mendimtarët anti-mysliman dhe islamofob, që islami politik ka dështuar. Përgjigja që ne u japim të gjithë tyre personave dhe spionerve që do ta shohin këtë videon time dhe që e urrejnë islamin, është që islami politik nuk ka dështuar. Myslimanët, që nga koha e profetit Muhammed, deri në luftën e parë botërore, në kohën e Sultan Abdulhamitit, Gjon Turqve dhe më pas, janë udhëhequr nga islami politik. Me shpikjen e kolonializmit të krishterë, me pushtimin e vendeve myslimane nga anglezët, francezët, italianët, indonezianët e të tjerë, pushtime që nisin që nga Bosnia-Hercegovina, ku Bosnia pushtohet nga austriakët dhe më pas nga serbët, duke vazhduar me Kosovën, e cila pushtohet nga serbët, duke vazhduar me Shqipërinë, e cila pushtohet nga fashistët italianë, ku ne myslimanve në Ballkan na imponohen mitet e katolicizmit, duke dalë pastaj në Algjeri, në Tunizi, në Jordani, në Siri, në Indonezi, në Malajzi, në Pakistan e të tjerë, edhe pse bota e islamit gjatë shekullit apo gjysmës së parë të shekullit të 20 u pushtua nga okupator të krishter, sërisht me rënjen e kolonializmit të krishter, që nga Indonezia e deri në Marok dhe në Algjeri dhe në Egjipt dhe në Katar dhe në Turqi e të tjerë, ne kemi parë rilindje të islamit politik. Islami politik nuk është krim, por është nder. Myslimanët që zbatojnë islamin politik ndjekin
principet e Kuranit. Kurani ne na mëson që të bëjmë një botë të ndershme, një botë të barabartë, pa oligark, pa sundues, pa vonues, pa shkatërrues. Dhe ne, me Partinë Myslimane të Shqipërisë, do të mbështetemi në mësimet e Kuranit dhe do të kërkojmë që të bëjmë një botë më të mirë. A ka patur sukses islami politik, më pyesin shumë veta. Unë përgjigjem po, por jo gjithmonë ka patur. Për shembull, në Egjipt, Vllazëria Myslimane, me Muhammed Morsi në krye, fituan zgjedhjet, por me ndërhyrjen izraelito-amerikane, u shkatrua demokracia, Muhammed Morsi u çua në gjyq dhe u vra, dhe islami politik dështoi, por dështoi për momentin. Dhe imperializmi amerikan me izraelit, diktaturën e Abdel Fattah el-Sisit në Egjipt, sikur edhe diktaturën në Arabi Saudite, në Bahrein, në Emiratet Arabe të tjerë, e mban nëpërmjet dhunës edhe forcës. Sikur në Egjipt apo në Arabin Saudite të kishte zgjedhje të lira dhe demokratike, myslimanët do të fitonin ato. Në vende të tjera të botës myslimane, që nga Pakistani, kur u themelua si Republikë Islamike, Irani me revolucionin islamik të Iranit, por edhe Turqia me revolucionin ideologjik dhe politik që Necmeddin Erbakani bëri në Turqi, dhe më pas me ardhjen në pushtet të AK Partisë të presidentit Erdogan, islami politik ka arritur sukses. Sot, shumë vende të botës myslimane drejtohen nga parti me prirje islamiste, sigur është partia e Erdoganit në Turqi. Dhe Turqia sot është më mirë, më e lirë, më demokratike se sa që ka qënë në kohën e diktaturës e Ecevitit. Kuptohet që në Turqi ka probleme, sikur ka edhe në Iran, sikur ka edhe në Pakistan, nga që bota myslimane vuan nga sulmet e kolonializmit perëndimor. Megjithatë, si do ishte më e mirë Turqia? Me Erdoganin apo me diktaturën ushtarake të Ecevitit dhe generalve? Përgjigja është do të ishte më mirë me Erdoganin. Tani dalim në rastin e Shqipërisë. A do të ketë sukses në Shqipëri një parti myslimane? Përgjigja është e vështirë që të jepet. Megjithatë, duke themeluar një parti myslimane, ne do t'i hapim sytë miliona shqiptarëve. E para, do t'i tregojmë shqiptarëve që në Shqipëri ekzistojnë edhe disa njerëz që quhen musliman. Këta myslimanët kanë identitetin e tyre, bindjen e tyre. Dhe si qytetar me të drejta të barabarta me qytetarët e tjerë, ashtu sikur katoliku Sander Leshi dhe katoliku Edi Rama dhe evangjelisti Erjon Veliaj apo Toni Gogu kanë të drejtë që t'i hypin mbi kokë shqiptarëve, t'i sundojnë dhe t'i dhunojnë, edhe myslimanët shqiptar kanë të drejtë që si pas kushtetutës të Republikës së Shqipërisë të kenë një partinë e tyre dhe të kërkojnë edhe ata nga populli që t'i zjedhi se ne mendojmë, besojmë dhe premtojmë që do të krijojmë një Shqipëri më të mirë se sa nga kjo Shqipëria e hajdutërve që ne shohim sot. Partia Myslimane e Shqipërisë do të jetë një parti sovraniste, si kur e kam përmendur në videon e kaluar, ne nuk do të jemi një parti që shkojmë në ambasadën amerikane dhe marim urdhra nga ambasada amerikane se çfarë do të bëjmë me popullin tonë. Partia Myslimane e Shqipërisë do të jetë një parti puro besnike e shqiptarëve. Sovrani ynë do të jetë populli shqiptar dhe jo ambasada perëndimore. Ne do t'i tregojmë popullit ton kur të vi koha e zgjedhjeve politika tona dhe do të kërkojmë votën e shqiptarëve. Në qoftë se shqiptarët do të na votojnë, ne do t'i qëndrojmë besnik atyre dhe nuk do t'i tradhtojmë ata te ambasadat e huaja. Edhe pse kemi shumë armiq dhe mediat do t'na bllokojnë, rasti i sotëm ku mua më ka sulmuar direkte Facebooku për shkrimin që bëra për Partinë Myslimane të Shqipërisë dhe më ka bllokuar për 30 ditë, ne do të gjejmë kanale në internet, media sociale,
forume sociale ku do të komunikoj mesazhin ton. Do të komunikoj me ju nëpërmjet YouTube-it, nëse një ditë më mbyllet YouTube-i, do të hap faqen unë kam xha në bitchute.com, që është një platformë tjetër në internet, apo nëpër platforma të tjera ruse, iraniane, turke e të tjerë, ku ne do të hedhim videot tona dhe do të shprehim mesazhin ton. Kam shkruar në Facebook për para 3 ditësh që me krijimin e Partisë Myslimane të Shqipërisë ne do të sulmohemi nga shumë anë. Sulmi kryesor do të na vinë nga disa hoxhallar, të cilët janë në shërbim të shërbimit informativ shtetëror dhe antiterrorit. Do të dalin me fetva ku do të na bëjnë jo musliman, do të na bëjnë shiit, sufist dhe disa grupe të tjera të islamit që ne nuk i takojmë dhe që ju miq jo musliman që shikoni ndoshta habiteni dhe nuk i kuptoni. Do të na sulmojnë me ideologji xhihadiste tekfiriste sikur ideologjia e ISIS-it në Siri ku i bënte jo besimtar muslimanët e tjerë. Do të hedhin shpifje kundër nesh, do të na sulmojnë nëpër media e të tjerë. Bllokimi që na bëri Facebooku tregon atë valën e sulmeve që do të bëhet kundër nesh për të na heshtur. Ama unë mendoj miq që krijimi një partie myslimane të Shqipërisë ka shumë shanse që të bëhet një parti me rëndësi në Shqipëri. Kuptohet, ne nuk kemi ambicie që të vim në pushtet dhe ta marrim pushtetin, jo se nuk duam, por e dim që nuk na lën. Shqipëria është një koloni amerikane. Ju e dini shumë mirë se si vidhen votat në vendin tonë dhe ne kemi një lider suprem në Shqipëri, që quhet ambasadorja amerikane, e cila vendos a janë apo nuk janë të drejta zgjedhjet. Ne kemi parë se si kryeministri ynë Edi Rama me Partinë Socialiste i ka vjedhur votimet në seri. U vodhën votimet ku nuk u pyet edhe presidenti vendore, u vodhën ato parlamentare, do të vijnë ato që do të vijnë. Edhe kur ta krijojmë ne partinë ton inshallah dhe po hym në zgjedhje, ne do na vjedhin votat, ne e dimë atë gjë. Megjithatë, është më mirë të ekzistosh sesa të flesh gjumë. Dhe ne mendojmë që duke bërë një parti myslimane të Shqipërisë, ne do t'i tregojmë botën si ekzistojmë, edhe pse do të na vjedhin votat, edhe nuk do të na lënë të arrim suksesin që ne kemi. Por pse unë mendoj që Partia Myslimane e Shqipërisë do të ketë sukses? Unë mendoj do të ketë sukses sepse një, ne do jemi kundër rrymës. Ne nuk do flasim ato që flasin partitë e tjera të vendit tonë, socialistja, demokratia, lëseistja, të cilat shkojnë dhe darkojnë në ambasadën amerikane dhe i thonë amerikanët se çfarë do të flasin. Ne nuk do të jemi papagallët e ambasadave të huaja. 2. Ne do të jemi një opozitë e vërtet. Do të jemi kundër politikave që si PD, si PS, si LSI kanë ndërmarr në vite me shqiptarët. Për shembull, ju të gjithë e dini që si PD-ja, si PS-ja, si presidenti ynë që ka qenë kreu i LSI-s, aprovuan masa fashiste gjatë muajve të rënjes së koronavirusit në Shqipëri, ku i mbyllën me dru të gjithë shqiptarët në përshpitë tyre. Ju të gjithë dini që nuk pati asnjë parti që të dali dhe t'ju mbrojë ju qytetarë shqiptarë dhe të thotë ndaloni këtë fashizëm ushtarak mjekësor. Kam qenë unë me videot e mia që kam folur nëpërmjet YouTube-it, për të cilën edhe më hapi proces hetimi antiterrori, sepse nuk donin që unë të flisja kundër diktaturës së koronavirusit. Në qoftë se ne bëjmë një parti dhe do kemi antarët tanë nga Shkodra e deri në Sarandë dhe në Korçë, ne të gjithë do të flasim kundër diktaturës së koronavirusit. Ne do t'i motivojmë qytetarët tanë që të kërkojnë liritë e tyre demokratike dhe të mos lejojnë vendosjen e një diktature ushtarake mjekësore në vendin tonë. Ne nuk do të apo më sakt do të mbështesim qytetarët tanë që të refuzojnë një vaksinim të dhunshëm të popullatës. Ne do të mbrojmë liritë e shqiptarëve edhe kur
partitë e mëdhaja të vendit tonë, me urdhër të ambasadës amerikane, do të kërkojnë që t'ju dhunojnë. Ne do t'jemi kundër kontrolit të pasurisë, ne do jemi me tregtarët, ne do jemi me punëtorët, ne do t'i lejmë tregtarët e Shqipërisë të fitojnë sa të duan. Ne nuk do t'ua numërojmë lekët e tyre. Dhe mbi të gjitha ne do t'jemi kundër hajdutërve. Ne nuk do t'a lëmë Shqipërinë që të vjedhet, nuk do t'a lëmë Shqipërinë që të zhytet nëpër borxhe, por do të kërkojmë zhvillimin e vendit tonë. Ndryshe nga partitë e tjera, të cilat promovojnë lëmoshën dhe nxjerrin disa bamirsa çuditbërës në televizion, të cilët udhurojnë njerëzve shpira etj., ne do të jemi kundër kësaj. Ne do të jemi një parti sociale. Ne do të kërkojmë për politika shtetërore për të ndihmuar popullin. Duhet të jetë shteti ai që do ndihmojë popullin dhe jo bamirësit. Ne do të kërkojmë nëpërmjet politikave tona që Shqipëria të kthehet në një shtet social ku njerëzit e papunë duhet të marrin ndihmë nga shteti. Ju të gjithë e dini se çfarë bëri Edi Rama pasi erdhi në pushtet, shkatroi ndihmën sociale. I la njerëzit edhe pa të 20 a 25.000 lekë që merrnin muaj që të hanin bukë fat. Ndryshe nga si qeverisja demokrate, si socialiste, e cila është e lidhur me oligarkët dhe oligarkët e ndërtimit, partia jonë do të promovoj ndërtimin e banesave nga shteti. Banesat miq janë shumë të lira për të ndërtuar. Shteti ynë Shqipëria ka boll toka për të ndërtuar banesa për të gjithë njerëzit. Çmimet marramonse të ndërtimit që ne shohim, që nisin nga 500 euro për metër katror dhe lartë, janë çmime të oligarkëve dhe fajdexhive të bankave të cilat kërkojnë që të rrepin qytetarët. Partia jonë do të promovoj politika strehimi. Ne do të bëjmë atë që vendet socialiste, sikur Shqipëria në kohën e Enver Hoxhës, sikur Jugosllavia, sikur Irani, sikur Libia, bëjnë për qytetarët e tyre. Do të ndërtojmë banesa sociale dhe të lira për qytetarët. Ne do të kërkojmë rindërtimin e Shqipërisë, e cila është kthyer në një humner, në një shkretëtir, dhe ne, ndryshe nga qeveri si demokrate, si liberale, të cilat e zhysin Shqipërinë në borxhe me bankierët perëndimor të FMN-s, Bankës Botërore e të tjerë, ne do të marrim ndihmë nga bota e Islamit, ndihma që vinë pa fajde, pa interes për të ndërtuar një Shqipëri ku ju si qytetar nuk do të punoni për të mbushur barqet e banditëve, e bankierve të Londrës, Parisit, New Yorkut dhe Tel Avivit. Ju do të punoni për veten tuaj dhe do të paguani aq sa ju keni marrë dhe jo më shumë. Në anën tjetër, partia jonë, si një parti kundër rrymës që është, do të jetë një parti kundër luftrave ndërkombëtare, kundër terrorizmit. Ne si parti do të luftojmë që dhe do të kërkojmë, nëse ju na zgjidhni një ditë, që Shqipëria të mos jetë pjesë e aleancave ushtarake ndërkombëtare. Ne do të kërkojmë që Shqipëria të jetë një vend sikur Zvicra, një vend që kërkon paqe, mirëqenie dhe i thotë jo luftës. Ne si parti do të luftojmë për liberalizim total të ekonomisë. Për ju tregtar shqiptar që më shikoni, qofshit musliman apo të feve tjera, ju që fjala bie nuk shkoni dot në Kinë që të blini stilolapsa, mbasi stilolapsat i ka monopol Zamir Mania. Ju që nuk shkoni dot në Dubai që të blini lojra për fëmijët që t'i shisni, që nuk i sillni dot në Shqipëri pasi ato i ka monopol Zamir Mania. Ju që nuk sillni dot hekur për ndërtim, për shembull nga Ukraina, nga që nuk e boni dot këtë nga që monopolin e hekurit e ka një X pushtetar. Duhet ta dini që ne si parti myslimane që jemi, do të kërkojmë liberalizimin total të ekonomisë. Ne nuk do të lejojmë oligarkët që të vjedhin dhe varfërojnë shqiptarët. Mish, e bëra këtë video pak a shumë për t'ju treguar gjendjen ku jemi tani, që prej videos që bëra para 3 ditësh, nëse nuk jam gabim, për Partinë Myslimane të Shqipërisë, e bëra për t'ju treguar për entuziazmin e madh që kjo parti ka shkaktuar, gjë që mua më ka habitur, më ka
surprizuar, por që edhe më ka bërë që të ndjehe mirë. Dhe gjithashtu, doja t'ju tregoja që nuk më kontaktoni dot më nëpërmjet Facebookut, pasi jam i dënuar për 30 ditë nga mafia që sundon Shqipërinë dhe mban në pushtet zullum kryezullumqarin katolik Edi Ramën. Mund më kontaktoni nëpërmjet V-kontaktit, do t'jemi në kontakt, dhe kam një kërkesë për të gjithë ju që më shikoni që jeni në Shqipëri, nga Konispoli në Vermosh, pak rëndësi ka se kush jeni, punëtor, bujq, njerëz të arsimuar apo jo, rëndësi ka që t'jeni njerëz të mirë dhe të sinqertë, dhe që doni të bëheni pjesë e kësaj partije të vërtet opozitare që ne duam të bëjmë në Shqipëri. Juve që doni të kontribuoni për këtë parti, u apeloj që të më kontaktoni. Aktualisht, ne kemi nevojë për antarë, sa më shumë antarë, deg, në çdo qytet, në çdo fshat. Ata që janë pa reli, nuk do bënin keq që të na ndihmonin edhe ekonomikisht. Kjo për sonde, takohemi përsëri ditët e tjera. Selam aleikum, wa rahmetullah.